Janë shpallur fituesit e testimit të mësuesve, ku disa prej tyre kanë zgjedhur edhe vendin e punës ndër pozicionet vakant që ishin shpallur më herët në shkollat nënvjeçare dhe të mesme të qarkut të Durrësit. Fitues të testimit ishin 137 mësues, ndonë se numri I vendeve vakant, për të cilat ata garuan, ishte shumë më I vogël, vetëm 23. Para disa muajsh, Ministria e Arsimit dhe Sportit ndërmori një kontroll në të gjitha shkollat e arsimit parauniversitar në vend, dhe ndër 39.000 mësues, rreth 4.000 prej tyre rezultuan pa arsimin përkatës për lëndën që epnin mësim. Kjo solli një val largimesh masive nga puna, si edhe shpalljen vakant të një pjese të pozicioneve. Për plotësimin e tyre organizua një testim, të cilit në të gjithë vendin ju nënshtruan mbi 5.200 kandidat. Në qarkun e Durrësit, në testim u ulën 314 kandidat dhe vetëm 137 prej tyre arritën të marrin rezultate pozitive. Jemi në drejtorinë arsimore rajonale Durrës për të filluar zbatimin e projektit mësues për Shqipërinë, bazuar në merit preferencë. Sot do shpallim fituesit e konkurrimit realizuar në rang kombëtar. Do jenë vendet vakante cilat kanë rezultuar pas investigimit dhe pas përfundimeve të nxjerra nga drejtoria arsimore rajonale Durrës dhe zyra arsimore Krujë, pra operojmë në rang qarku dhe do shikojmë emrat sot do t'i zbulojmë, pra emrat do dalin nga salla, ne kemi vetëm ID-t, pra kemi numrat e identifikimit. Kemi fituesit bazuar në numër dhe personi që do të përputhet me numrin do bashkangjitet me drejtuesin përkatës të shkollës dhe I pari në listë do ketë drejtën e zgjedhjes sipas profilit natyrisht të shkollës që ai preferon. I gjithë ky proces që Ministria e Arsimit dhe Sportit e ka quajtur mësues për Shqipërinë është shoqëruar me polemika të shumta. Si fillim, ai u bë arsyeja për largimin masiv nga puna të një grupi mësuesish. Më pas, organizimi I testimit në 25 profile të ndryshme krijoi polemikën e vet, pasi numri I kandidatëve ishte shumë më I madh krahasuar me vendet vakante. Në të gjithë vendin, vetëm afër 40% e kandidatëve arritën ta kalojnë testimin. Gjithsesi, numri I vogël I pozicioneve të lira la hapësirë për interpretimin e rezultateve. Ndonse, pranë drejtorisë rajonale arsimore në Durrës, mësohet se kandidatët që do të punësohen janë përzgjedhur sipas parimeve të merites, duke u referuar renditjes së rezultatit që ata kanë marrë në testim.